Po do të bëjmë dije se në orën 19, sa po mjeti është futur në ur, me drejtus preng gjinin, ka ndodhë një shpërtim i cili dyshohet me lënd plase. Është ngritur, si që shifni, grupi jetimor, me përbërje nga specialistët e krimeve të rënda në drejtorinë vendore të Tiranës, po kështu dhe me drejtimin e departamentit të policisë kriminale në bashkëpunim dhe me një qark tjetër për të cilën ne po kryejmë veprime. Aktualisht po kryejmë veprimet hetimore në qyren e vendit të ngjarjes me ekspert kriminalist dhe gjenier për të përcaktuar llojin e lëndës shpërthyese, një ershi kemi ngritur dhe pistat e hetimit për të cilët ne dyshojmë që ka ndodhur kjo ngjarje. Natyrisht unë nuk dua ta bëj me dije në këto momente të para, për arsye se ne po organizojmë për kontrollet në vijimsi, por ka pista për një hakmarrje midis personit të cilët është dëmtuar dhe disa qytetarëve të tjerë jashtë qytetit të Tiranës. A ka lidhje kjo ngjarje me vrasjen e Kastrio të Reçit në Rrëshen, duke qenë se nuk mund të deklaroj këtë gjë tani. Jemi në fazat e para të hetimit. Ju lutem, kjo ishte ka persona të tjerë të lënduar në këtë shpërthim. Ishte një deklaratë paraprake, do t'ju bëjmë me dije në një dalje të dytë nga zëvendësi i policisë. A ka persona të tjerë të lënduar nga ky shpërthim? Nga ky shpërthim është e lam pa thonë që i dëmtuari është futur në sallën e operimit. Kemi shpresa që gjendja e tij do të përmirësohet. Natyrisht kemi edhe një kalimtar shtetas italian i cili është dëmtuar lehtë, i cili po merr mjekimin në spitalin ushtarak. Ju faleminderit. Po, kjo ishte deklarata e zotit.